Libri Armëria e Njerëzimit, i autorit Mikio Kaku, është një ndër librat bestseller botëror, i cili për teme ka krijimin e njerëzimit dhe i cili parashë se si do të jetë në të ardhmen Armëria e Njerëzimit. Ky libër bazohet në shumë fakte, në shumë të gjetura, në mjekësore, arkeologjike e të tjera, dhe është një ndër librat i cili ka zgjuar më së shumti kureshtin e shumë shkenstarve, shumë studiusve, dhe ka bërë që ky libër të jetë më i lexuari deri tani prej të gjithë librave të në përbotë.